Sonja Zotrimi sa për të ndëruar. Mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juaj në dan. Mirë mbrëma na em. Mirë mbrëma Sonja Zotrimi. Po ti ma ka dalje. Po ti ma ka dalje. E falin dhe që na knoqe me Kit Kong. Mirë mbrëma Tuku Luka. Mirë mbrëma. Se ja po ta mu qu me Ilona dhe Hopa. E. Se të mor vaktinën. Ha, ku e ke marë? Në kohë. Ku e mërë? Që të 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 edhe trollat vete. Ai veni ja kanë dhëm, i ka dhëm, kuja kanë dhëm. E kuja dhëm ti? Jo, he, që la shekum ni. Asa i veni ku të në gjithëna? He, he, mirë. Ka dhëm, ka dhëm, dhëra atina se ma ka dhëm. E, po mirë. Njoni një ditë, për shëndet, jo, na im si je, ku i ki që ku luka? Ti pash, mirë. Nuk prishkon ki djali t'juve që ajo, i pas kanë gjyros flëk të përt, e si bje krasi i pas kanë mirë. A me nëve veç ti me flëk, ha? E bukur kjo. Mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptarë, ku do që të jeni, e nga do që të jeni. Pa i mbiri shumë që dhe sonë të jeni me ne. Ja ku jemi bashkë të në spektaklin tuaj. Temperaturat e lartë anë e. Në kësë skenografi që është tër glamur, që është dorë vendore, ku me të metal bau, këtu ishte me ne. Të dvetë të shku. A, dhe të dvetë ka shku. Sigurisht, metal bau. Falenderojmë të gjithë ata që janë sponsorët tanë, support ju një fuqishëm, me mbështetja ju në mirë, se jemi se bashku këtu në spektaklin tuaj, në sheshin e fjales e mirë, e këngës e bukur, në Radio Televizionin 21. Do të kemi shumë që asonte, do të kemi humor, do të kemi debat, do të kemi këng, do të kemi në këto ditë vere, në këto ditë të ngrohta. Jena kollin ajmë. Super të ngrohta. E po, vete kemi i kërku, sepse me verën vjen vapa. Se kemi kërku që ka që grad. A? Se kemi kërku që ka që grad. Valoj mi hri që le se lopi lopi për nëzjera për të tine. Një një të rria, vetë për të kalëzën që ke se fia në kuhën e vetë. Sa lihi për para të prashit. Unë këto jem konstatë zonë, 38 në em! Unë kësha këti budollës për masë, mi qituje, bëkë qa që jasë gatë sa së gjukën, sane, qa të këmë linë? A sa së gjukën që së të ndurja? Po, da shke rritën e të gjukën, si të sporti në mërë asë të këta kongën, a për besën qa të këmë linë, bile se këmë po, pa, qa është të kjo, o, ka për minë, vërëse, pa të në konë matë fort, atërë kejtë e mojnë me, e e konë, e e e që t'ju me t'i zisë, më ka rëk dili, se o dojë, e, është bukur që të përqojmë gjithmonë mesazhin nga më të bukurat për gjithë auditorin që na ndjek gjithandej. Neve shqiptarët kemi shumë nevojë për solidaritet, për mirësjellje, për dashuri, për respekt për njëri tjetrin. Sa më pak mashtrime, intolerancë, tradhti. Jalla na myti tradhtia. Edhe tradhtia? Na myti na. Ha, që tash po tradhon kjo? Jepi në kapunave që tradhisht me tradhti. Se ka për veti, se ki për veti. Si e tu fu poli për veti. Jepi në shoqetamen, që kam martu me Lëvç, hanë dënë kanë ngul të dhe tradhume. Po, a? Si duke dani, o mo, i trafëtare. Qa, si të folet për trafëti, ki me të talë të më shkojnë. E, a jetësim tu t'jeme spektaklit të? Nuk për jetë mi kërkën. Sa, po të qenë me nejta? Pa me që të përrim, ku shakon jetë me hilet hen, dhe talëzën a i sanë, po. A jetësim me... Vat mo je ke? Ja, me i farë super, ku shakon a i sanë me kalëzën, a që të përrim, hajde shlirë. Ja, ja, jetësim tu t'jeme një pikë. A e falenderojmë firmen e njohur Amerikane, Giovane, për këtë fustan të kuqë që mbu si që fshin, po që fshinjave. Edhe Eroshken, Giovanni ka ka dhënë se kejtë kuqe. Edhe një background regjia në kanë zjerë të kuqe. E ke sjellë kështu të kaltërën edhe të kuqe në... Qumër him lahëm, qumër sëmë, qumër him lahëm. E po him i lahëm i ju, ne do të jetë si me një pikë humori e më pas marketing. Dhe të jero na. Hajtë. Naim! O, urna! O, naima! O, urna! O, mirë mërëm!